Bilen ditë sot, dhe që unë e fëmijët e mi tash janë të rritun. Do me thonë po presin një pat e kanë moshën për martesë. Po unë po mendoj që për më njoftë ata ma mirë, është mirë me bashkjetu. Se martesa fundi-fundit është letër është, kur gjotë tjetër sërë. Këta të rritë e sotit nuk po mendojnë gjotë, ose ata që po mendojnë nuk po martohen. Këta që s'po mendojnë gjotë po martohen shumë shpet, po që s'po martohen shpet edhe fundohen shpet. Prej Klinës. Po. A jeto një Klinë atë kun jashtë? Jetoj këtu në Klinë. Po. Qa merës? Jam edukatore me profesion, po. Sa vite e bën këtë punë? 24. 24 vite? Po. Punon që 24 vite edukatore është një përgjithsi kogja e madhë me fëmi? Po, shumë. A më njëllë, sa mund është mja dalë? Ndërsa unë e mendoj për vetën, se unë jam shumë e fatë që punoj me fëmi. Do më thonë fëmi të mjopin kënaqësi edhe e punoj shumë me zelë edhe me dashuri këtë punë. Edhe tash jemi në pushime të verës, po mungojnë. Po, shumë. Kjo dëshmonë që ti kilë në shmeri të madhe me fëmijë? Shumë, tepër. Punë që e boni ju, duhet pak kërkon qëtësi, durim? Durim, duhet. Sa po mundë dëshme me në gjithë? Shumë, sepse fëmijët janë krijesat më të pafajshme. Ashtu thema, dhe unë dhe? Ata japin dashni edhe lypin dashni. Do më dhe që veç pak në që pëse i afron dashni të në, ata t'japin shumë dashni, mandej. Ju jeni familjare? Keni fëmijë? I kam dy fëmijë, po. Me qatë? Faleminderit. Vajzë të djemë? Një vajzë, një djallë. Sa po mundesh me ja dalë me që kjellë një punë tjetër edhe me fëmijë të më marë? Po, une faktikisht i punoj dy puna. Dy puna? Po, dy puna. Punoj edhe si operatore me një kompanitë sigurimeve. Edhe, normal, primare kom punën me profesionin me fëmijë parashkullorë, në kuadrë shkollës, se kjo puna a dytë është pak punë e dorës dytë, do me thonë, me sigurime. Po mundona me ja dalë, qa me po duhet parja, po vjen parja. Kjo është edhe një ndihmë shumë e mirë bashkëshortin që e ndihmon. Po, pa tjetër, unë nuk është e ndihmoj bashkëshortit se na tash jemi bashkë. S'kemi me thonë unë pëndihmoj ati ose aj po më ndihmon mu. Se të dy parë duhemi me punu për me mojt një familje. Në kushte që është po kërkojnë tash, tash të jeta pak ma e shtrejtu është edhe po vynë me punu pak ma shumë. Po duhet me punu. Si pas të je, ato që një grupe të mbarët prej burit shumë? Ka gra që më vërën për burin, që pëse s'punojnë ato vetë një punë, ja shpis, po mendoj, se edhe gruja ka punë mjaftën shpe, po mendojnë që pëse s'punojnë një punë tjetër që e merë një pak, normal si atër më vërët për pakës burit, më vërët. Ashtë më mirë të dytë me punu? Të dytë me, ja. Unë jam për bashketesa, martesa, e donë të dytë me punu bashkë, të dytë me kontribu bashkë, se në qëpëse kontribojnë të dytë bashkë edhe hargjimet kanë mi pasë ma fmira pakës. Sa ajë që punon, ja din vlerën pareve. Ajë që së punon, i merë pare të gatshme, ajë edhe i hargjën ma letë. Kështu është ma mirë me punu të dytë. A më rëtë, sa vite e me bashkëshortin? 31 vite. Po, falin dirët. Si një njoftë? Jemi njoftë studime. Studime? Studime, në Prishtinë. Kjo është dashuria ma e mirë studime. Po. Studime jemi njoftë, unë kam studiu fakultet kimisë, a i maçineri, edhe aty jemi njoftu. Mane jemi kurorzu me martesë, jemi martu, kemi dy fmi, punojmë të dytë. A keni bashketu para se më ufe ju martu? Jo, kemi qenë bashkë, me bashketu jo. Se unë kom jetu me një vend tjetër, unë nuk jo me klienës do me thonë, edhe... Unë kom jetu të prënta i këtu, kur kemi bo fejesën atëherë, martesën edhe, që kështu. Bashketesat, a janë më të mira para se më martu me bashketu me një person, me njoftë? Para tre dite ndëgjova një emision për bashketesën, edhe e ktheva, do me thonë YouTube, e ktheva materialin edhe pata dëshirë me ndëgju edhe mi marë mendimet e njerëzve, që ka po mendojnë? Edhe për mendimin të amë është më mirë bashketesa. Bilen ditë sot, dhe që unë e fëmijët e mi tash janë të rritun, do me thonë po presin një pat e kanë moshën për martesë. Po unë po mendojtë që për më njoftë ata ma mirë, është mirë me bashkjetu. Sepse në qovë se jetojnë damas, se cilin shpinë e prindrit, nuk mujnë me njoftë mirë njëni tjetërin, sa kur tjetojnë 24 në 24. Mirë është me bashkjetu. Për mendimin ta, ma mirë është bashkjetesa, kur arijet gjdo gjohë, e shofin që janë për njëni tjetërin, a të rekonurzojnë me martesë. Se martesa fundi-fundit është letër është, kur gjohë tjetër sështë. Po që të ta është, mira se njofi njoni tjetërin ma mirë dhe e njofi njoni tjetërin dhe në qëfëse vjen dhe rritë ndorja është ma letë mundoha dhe kur s'ka një dokument. Se kur martuon ma ndi, kur jonë bashkjetes, po ma merë mendja që qiftet nuk
pregatitën për më bo prendë, dheri sa jonë bashkjetesë. Edhe kështu e kanë maletë dhe më honë dheri të ndorja në qëfë se së qënë të knoqën me njën i tjetrin. Se kur jenë martesë, ki pak obligimet fëmi, se janë procedurat të ndryshe. Ju si tash disa vite jeni martuar, që e këshin rëmandu atyre që para kodë do në herë marri vendim të martohon, nëse të kryon familje, ka të shumë pasoja më sandej. A, po, atin njëri ju kure bo një gabëm, thot ti shakon edhe një herë, kisha ditë, mos me bo atë gabëm. Edhe këta të rritë e sotit nuk po mendojnë gjotë, ose ata që po mendojnë nuk po martohon. Këta që s'po mendojnë gjotë po martohon shumë shpetë, po që s'po martohon shpetë edhe fondohon shpetë. Se tash edhe e keni ndëgjua, e ki po rritë fluksi ndarjeve. Shumë, është fluksi madhë, pse, sepse nuk penjofi njoni tjetëri sa duhet edhe po marrin vendime shpetë. Shpetë po marrin vendime për martesë. Martesa nuk është për sot, martesa është për një kod gjotë. Duhet me mendu para se mu martu. Për ato po thomë, ma mirë është me bashkitu. Që e kështë rekomandu gjithë të qyteve? Në të njoftuhën, në të bashkituhën, në të ashofi njoni tjetërin, që fëse i përputhën mendimet njoni tjetëri, sepse pa kompromisë s'ka. Dikush gjithë është ma i mirë, dikush është ma i keqë, s'ka njëri ideal, kretë kemi mangësi, kretë kemi nështak kemi vese pozitive, qështë sa kemi pozitive, kemi edhe negative. Po qiftet duhet me u marrë vesh, edhe me pas kompromise, me gjithë gjuhën e përbashkët. Kur kanë gjuhë të përbashkët, kretë arrihen. Edhe një vështirësi që kanë me pas një jetë, ata kanë me arritë që fëse gjenë një gjuhë të përbashkët. Gjithë shka kaluat me mirë kuptem edhe tolerancë. Sot gjuhë të përbashkët me qiftet? Në ditë soti, qiftet e reja, që shpo e shaf, shumë, adën edhe shpru me pakës. S'kanë tolerancë, s'kanë tolerancë, heq, heq, o s'kanë respekt, heq, nuk kanë respekt për moshën, për njerëzit ma të vjetër s'kanë. Nuk kanë mandej respekt nështë ta për qatë bashkëshortin që po e zgjedhen, ata mendojnë se kanë marrë një gjallë që aty edhe kujtojnë se tashtë u kry puna martesës, ose bashkëtisës, po jo. Jeta është e gjatë, duhet me pas, me mendu ma gjatë, me mendu pak ma mirë, ma ndej me vendosë, kështu që duhet pak të rritë, me ndryshu pak këtë botë kuptim që e kanë tash, ata po mendojnë që, ndoshtë ata po ndjenë ma modern, po mendojnë që janë ma moderna, po kuptonë, po jo, jo, duhet më konë ma serios pakës. Qaj më ngonë tyre, qështë me? Seriositeti, seriositeti më ngonë. Si onë serios qaq. Unë e gjithmonë thamë, njerin që se mendon me zemër edhe mendon vete, kur s'mun me bo një gabim? Që se njësët prej vetës edhe e mendon? Tash, aje mendon prindrit para ti që i kanë s'jel njëtë. Tash ka kanë bo prindrit për ta. Tash aje vetë do në mu bo prind, aje ka me mendu që ka me bo aje tash për të mitë e vetë. Apo kupton edhe për që ato po thamë, duhet me mendu pak, ma serios më kanë, se jeta nuk është hatok veç shkajde po lidhë një lidhje, po bojnë një bashkjetes, po bojnë një martes, o pa, mas një muje, ardhërë të ndarja, të botë kuptimet ndryshme, jo botë kuptimet ndryshme, jo kulturat ndryshme, jo, po, po ngutën pak të rritë. I kësha dhonë, me ndonim pak ma gjatë, para se me mor një vendem. Se kur kujtë si ngutët, abdin, s'ko nevoj më ngutë me mor një vendem. Me ndoje një erë, ato, mandi vendosë. Po ta kratë shumë të vështetova me juve, mesajet shumë të amora për juve, me një zojsh e vërtet, pontore edhe me gjithat i dha kurajo shumë qiftëve. Unë jam optimist edhe mendoj që kam u bo mirë. I rinja jonë është e fort, e mirë dhe me thonë, dhe që duhet pak me pas besushmëri pak ma shumë edhe reciprocitet ma shumë. Po se këto mesajet e juve aja të shkojnë vendin e dur të qiftet e reja? Uroj të shkojnë të qiftet e ri, uroj të shkojnë të vajzat e reja, të djemë të ri. Se bota e lypë një familje të shnosh, jo vesh është një janë shqiptare, po krejsh është një janë bot, e lypin familje, në qëfëse nuk është një familje e shnosh, aty s'ka dhe shtetë mirë. Gjdo gja është e familja. Një familje e lumëtur, një shtetë i pasun. Gjithë mirat, të rojë suksese. Edhe juve vertë kanëshme, edhe pse pak në zeti po në mundan. Po që puna gazetarve nuk ndalet. Po, të rojë edhe juve pun të marë, suksese. Shumë falim të.